Skuadra nuk ishte përgatitur për të luajtur në Balkan League. Mirpo Jago e ka sjell sot deri në finale. Gati për të nisur tani, dy formacionet e para janë gati dhe gati për xhem. Kujtojmë Grigoriev edhe Hysen Agolli do të jenë për xhemin e parë dhe për topin e parë. Një top i parë që është pikërisht për skuadrën maqedonase. Vladevski pra është organizatori dhe kapiteni, i cili pason me njërë dhe spostohet, ndërkohë që loja 1-1 e Djumit shposht. Është mëtar i fuqishëm, gjatë. Fuqishëm i thjesht, por bëri një lëvizje të rregull pra një qendër klasike dhe duket pak me këtë lëvizje që pash, ai si na golin besoj se mund të ketë ose jo mund të ketë, por do ketë probleme me këtë lojtar. Golin tani Brown. Golu i si na golit. Brown futet. Ndërkohë Gorea, jave është si na goli që ndjen jashtë Gorea dhe gjyqtari ka përshëndetur. 3 sekondë. Si na goli ka 3 sekondë. Falë thorë në Tiranë pra Durrani, e rrallë patjetër, e rrallë, por diçka historike për organizimin që ndodhe në Tiranë, një insistim patjetër i presidentit të Federatës Shqiptare të Basketbollit Adni Bonari që ky Final Four të ishte në Shqipëri dhe në Tiranë, pas kaq vitesh që marrin pjesë klubet dhe skuadrat shqiptare dhe meritonte pra që të organizohej dhe insistimi i tij për solli të Final Four në Tiranë. Shohim tani një top që ka dalë jashtë. 5 sekonda kanë mbetur nga Suni Bloko Tekna. Ishte një keqkuptim, një tjetër neutralitar nuk u arriti të merreshin vesh në emetin dhe heqi topin e kishin të sigurt të duhet. Dhe i dhamë një
duke tenis të rrisumoj për shumë para që janë të sekund. Shohim tani e ka marrë Nikolić nga vija anësore. Gjumi që merë topin. Gjuan një me një me Jusena Gollin, nuk gjuan me të djathën, nuk arin që noj Jusena Gollin ka marrë topin të bejtë. Shohim pre në dy, të shohim të të qëtë të pasi Gorea në fund, në kmajt, nuk shohim në fund të bejtë, e ka marrë një Gjumi. Me shpeci, dhe Brandon Penn, ja dhe Shqyka. Dhe u dhejsh të një bjokën tek një 4-0. Në ka topin Wilson. Shohim, Ljasku, e më njerë Gorea. Tani dhe Wilson i tiri të ndonë 3 pikëshin, gjuan, nuk ka shnua. Gjithë si të urojmë që edhe në... Shohim, e ka Wilson. Ndërko, Brown që kryon pak apsirë, gjuan për 2, nuk ka shkuar endet e uta, nuk ka gjithë koshin. Edhe një Brown për 2. E, ka mundë, dy gjuajt e një pozicion për 8-7 mirë. Një vetar shumë mirë, zë që është Kevin Brown. Wilson, pas një gjatë Wilson në Ljasku. Nuk vizitohet në kohë që depërton, e nëzjerë dhe njerë jashtë zonë kërë që Jusena Golli. Sërish tani. Nuk e me Wilson pas postohet, edhe njerë është Brown. Ja dhe gjuhet e ti për tre, Brown, e dhe shkutër me shpeci Nikolić. Ja ndërko të përtimi, e nuk ashtu e fal. E fal në dhe gjumë. Fal në tabel. Katër mbjeta pra thot gjyqtari që është Jusena Golli. Edhe është problem, se nisi shpet në falë pas 3 minutash. Fal i parë që dhe qofë Jusena Golli. Ndërko Kari për Shëllen dhe njërë, do tjetë për Brandon Penn. Êshtë 11, është Ljasku që ka shkaktuar falin. Nga vija fundore tani, e ka marrë Mladevski. Pa ka një problem, se të Ljasku në zhërë një lojtar shtatë lartë. Shënë në rëka. Që që në qatë rëmë për dhvi të luaj, mund të luaj shumë në low post. Ja dhe gjuaj, ja. Nuk a rritur shënoj. E ka marrë tani, Ljasku. E ndërkohë e vënon pasin, top që ka dalë jashtë, i takon një blokot tek, da? Ka të drejtë, që në fakt dhe tani do votena nuk po bëndë një loj taktike, votemi që një pasinit dhe detarve. Gjumic, me të majtën dhe njerë, nuk arin që nëoj. Ndërkohë që këtu dhe mund kishtë falë, po vre ka ljashtu. Wilson, pasin, dhe jashtu dhe ka dalë jashtë. Në fakt krau i majtë, Brown ishte komplet bosh, në kjo se e shifet. E vjerë, të të nga marrë Nikolić. Shohem ndërgo, Vladevski, ja dhe gjuajt ja, për 3, sak. Sak dhe 7 me 2 të një blokot tekne dhe avantaj. E vjerë, CJ Wilson, nuk ka shumar. CJ që ka mbyllur sezon e regull në Balkanik me 19 pikë për ndeshe. Vladevski, Nikolić. Ja dhe Gjorgjevski nuk arin të shënoj, e ka marrë në Gjorea dhe në pas Wilson, do të luaj një me një. Wilson i qiri pasan atë në qëndër në këtër rëmuj, nuk arin do të Gjorea dhe zotroj dhe me shpeci njëse të mërshulli, kërkon pushim dhe një Bilali. 4 minuta janë luajtër dhe Bilali kërkon pushim 7-2, është rezultati. Do t'i gjojmë pak storin e të utës, shojmë se të parë do të ndryshoj dhe një Bilali. Lojtari me numër 10 është i rrezikshëm në lutje për ta mbajtur. Bëj çfarë të duash të faull, por mos e lejo që ai të gjuajë kështu lehtëshëm. E ka topin tani Vladevski. Ndërkohë që domun mund të pason, dhe ka vjetë Gorea. Nisë tani Brown. Sean Wilson. Ndërkohë Wilson i disa herë që të organizoj, lojnë me zhuarësi. Ndërkohë që ka umbur Ljasku Pen. Dhe pau, pau, dy gjërë dhe gjërë. Dhe kandrime. Të ota në dyrish kandrime, pas 5 minutave. Shestani bet gati për dyrën lojnë. Shonë dhe një këtë të ulli. Gjurë dhe Ljasku. Ndërkohë që Jaku e shohim Bilalin që i fletë Ljaskut. Pa dyshim, kabimi është shumë i rëndë, së do mos në këtë pjesë të zonës, e përshumë direkt në gjyre. Pa bashkë që aji nuk realizohi, se më të realizohi dhe kosh falë, edhe falë, por si doj që tjetë, këto kabimi nuk lejonë, se të janë disa kabimi që kanë quar në këtë rezultat 8-2. Sa në gjyre në rëzit të Brandon Penn,
arrin të realizoj. Shohim Wilson edhe njërë tek Brown. Brown e tiri për... Oh! Sa të ka dhjime të rruta, shkota 4 dhjime të rruta dhe tani në këtë form. E që dishme, e që dishme, dhe kanë luetur me një skuadër shumë të mirë se kjo. Me Berohen dhe kanë luetur shumë të qartë. Po pa tjetër qështja e finales. Qfarë përmëndoj, qfarë të thasë? Skuadrat shqiptare kam pasu si tradit më përpare, që në skuadrat më të mirë e bënin maksimumit dhe ebnin maksimumit. Kusë në skuadrat që të njëti një dhejtë që jemi, ose ndosha dhe me të dopta, ndosha të tekin i pare dhe në futbol, për të bëjnë një klasin të tilë, edhe të bëjnë një lojtë të dopta, sepse në përshtatën, po të që kjo skuadrat nuk të jena në nërës të skuadrat e dopta, që të tjerë. Të temi njërë, Brown. Të shojnë qëfar varen taktik duhet të bëjë. Ndërkosh të stani, ka dy veta për balë. Brown, Wilson. Kjo është një kalkulim i mirë. Gorea për 3, nuk është shkuar, ka marrë Gjumi Tomi Tabel, nisi me shpejtësi Mladevski. Stopi tek Brandon Penn. Oj ndërkohë. Një Mladevski pasin qendër. Gjumi vazhdon ashtu me force poshtë gjuhën, sakt realizon. Megjithatë, kujtojmë, ai ka shkuar vërtet 4 pikë, por ka humbur 4-5 gjuhë, kështu që ndoshta është dhe nuk është rreziku kryesor ai. Ndërkohë që Blokotena zonë, po, zonë, ato do të thoja. Zonë. Në zonë po me shumë kujdes sepse ka kryer atë zonë që po bëri dihet të uta ndaj skuadrës bulgare, të njëjtën zonë po i bën Blokotena dhe nuk di si të japi zgjidhje kësaj zonë. Shohim tani Brandon Penn. Oh. Gati e ka shnuar. Topin e ka Brown. Peter Wilson. Wilson i cili depërton momentin e fundit Wilson. Oh, Gorea i pa. Ndërkohë me shpejtësi Brandon Penn. Ja dhe depërtimi. Oh, me shpatë të uda këta rrave. Shohim tani, se stanë. Se stanë, zito me parë. Në fund vetë gjua, për dy. Po ky lojtar që edhe gjithën e djeshme i sa po futur në pen. Edhe një Gjumic. E mbron se Stani, ai merr crown dhe përtonë, sa let, dhe përtonë, sa let shënon. Vërtet shënon let, por edhe Sena Golli ndoshta për të rujtë dhe nga faulli, po kishte mundësin që një dorë e zgjatur, një lojtar sa qëpër të sipune ti lojtari që bërit dhe përtimin, mund të kështë letë dhe të aplodon. Edhe një, Wilson, ka përbalë Brandon Penn, dhe ka gjithuan një minutë. Ja dhe gjuhet në fundë e Shestani, për tre, nuk ka shnuar. A ty Tomi Nabele, ka Brown, e shumë bëllet e pasot. Brown, mirë. Dhe Brown. Oh, i pa fat. E, vërtet e që i dishme sa topa ka ndalë qështu nga kohë që tani në periodë në pak, 3-4, kanë kaluar 7 minuta vetë në 4 pikë të uta. Nga Defti, pasin post, që parë organizatorë është ai, Nikolic ka shnuar. Dhe shkëputët tani 15-4, bloko teknja. Shohen tani, Shestani. Edhe Wilson. Problemi për mos eksperiencës, është vetëm viti i parë i Tautës. Kam përshtypjen e kam ndjerë shumë faktin që është në finale. Jo vetëm aq, por sido që të jetë. Shestani. E faul. Nuk e di po kalojnë 8 minuta lojë. Dhe Gorea që ndronë në lojë që nuk kje pasur në tisha asë një rezultat, duke që në Amati. Shumë në Roshestani, shumë bugur, shumë bugur, shumë bugur. Nuk e rinë që lojë aty. Kosh pa, kosh pa. E ka dhe një gjojë dhe bje. E në besoj që mund të përgjijet skuadrës në këtë dëpërtime, Shestani edhe kalojtarë në mes të zonës të qojnë për gjujtje, duke të rejku dhe gjithë lojtarët e tjerë. Do është aktu të mendoj pika e dobët e Blokotenës, gjithë të nuk arrinë. Por në fakt do guxim edhe kurajo, gjë që Shestani të pak në për kaq minuta sa është, po e bën mirë. Shohim gjuajt e lirë, nuk është sak, 15-6 mbetë në rezultat, 2 minuta nga periode parë. Mladevski. Shohim dhe Ropen, këtë vjetë Mladevski, në rështë e kare në Nikolic. Oh, shumë lepë. Ka fau, për të odën në fakt është falli 5, ta i do të këtë gjuhet e dhjërë tani. Ja të njërë momenti i fallit.
thotë që bëhet gati Hamati për hyrë në lojë. E pare sakt, e Nikolić shkon me plus 10 tani Bloka Tekna 6-6. Rita e sakt 17-6. Ndrohet në këto momente Korea dhe futet Hamati në lojë me një formacion më shtat lart në këto momente Teuta. Në fakt tani është me një formacion të rregull, po themi se Hamati është një katërsh, katërsh i lëvizshëm që ishte pak në ndeshjen e ditshme, ishte shumë aktiv, jo vetëm që ishte aktiv në mbrojtje dhe në sul, por mori përsipër dhe i dha goxha mundësi Teutës që të mbante sidomos në momentin kur Teuta ishte shumë keq. Periudhën e tretë. Shtohem, se stanë. Duhet të lexoj lojën sepse Hamati mbrohet nga një lojtar shumë shatë shkurtër. Oh. E pa mundur janë. Tes, koba të humur, tani në periudhën e parë kështu, në këtë mënyrë, pa u kuptuar me njëri tjetrin, pasime që dalin jashtë topa dhe i kanë dhuruar sulmin. 17-6, në pak se 2 minuta nga kjo periudhë e parë. Venom Pen, gjuajtja, sa. Edhe me shumë fatë që kapi dhe cepin e tabeles në lartë gjithë raundë. Ja dhe një gojë dhe të gojë sa agresiv është Nikolić, e kanë gjerë topin jashtë 20-6. Edhe një shkoni të repikëshin pak në parë dhe Brandon Penn, pra. Thunder go Brown. Edhe njërë Wilson pas blokët i sena gollit. Në gjerë topin e cep, Jaku hynë, Shestani dhe jashtë, një tjatë. Oh, është pa faqë, është pa faqë, më është pa faqë. E që dishme, sa shumë të vëhomin, Brandon Penn, sa letë në 22-6. Sa shumë pasimet nga buëra. Në fakt, nuk pofitonë Blokotena me lojnë e saj. Ndërko, tjetër top i vjedhur, Kadenin, Matevski. Jadhe njërë hapë tek Brandon Penn. Edhe gjuajtë e për tre. Nuk ka shnuar. E ka marrë tani, shpejt, Wilson, CJ Wilson, pasin fund, aty poshtë, shikojmë, edhe një, Shestani, topi hapet e kë Brown, janë ndërko që, Shestani pasot e kësë nga golli, nuk e me të topin, o, së parë ljojë, kjo e sot një, të rrë dhe parë për të uaruar, ndërko Djumic, poshtë personal, ndërkohë që bëhet gati video tjetër të Sena Gollit do pushoj. Ullet Sena Golli. Një periode parë për të uaruar kjo me kaq shumë gabime, është ajo që ti e the. Gjoke Tekna është në lojën e saj normale, është Teuta që po humb shumë topa, shumë pasime. Gjoke Tekna po bën lojën e saj, por ka shumë dhurata, shumë gabime që po bën Teuta dhe po jep mundësinë të thellojnë sepse nuk e meritonte me një diferencë të tillë. Është shumë shpejt, është shumë shpejt, gjë që mund të ketë edhe ndryshime në periudhat e tjera, padyshim, por sido që jetë, është Kobe Brown. 15 sekondat e fundit kësaj periudhe. Ndërkohë që është futur dhe Deli Petrov në lojë për Bloko Tekna, që vazhdon të mbrojë këtë zonale. Brown, Tobin Cep, Vin. Vila Thjevi shënon për 3. Në go, ja dhe kjo gjuajtje. Dhe mbyllët perioda parë. 25-9. Shpresojmë që Teuta ta ketë... Finalis në këtë fillim ndeshje Teuta, shpresojmë që ta ketë haruar dhe një, ta ketë dhe në pas. Në dhem që... Shënusit më të mirë, pra... Shënusit më të mirë tek skuadra Bloko Tekna është Penn me 9 pikë, me 7 pikë është Djumic, pjesa tjetër 5-4. Vladeci është me 5 pikë, do të thotë tek skuadra jon. Ka me 9 pikë. Vetëm 2-3 lojtarë që janë me gabim të tillë. Kondër. Brown, edhe një është Gjilativis, Wilson, Shpeta, Kshestani që gjuan. Pozicioni mirë, pozicioni mirë. Shënoj. Gjithsesi është më mirë, Henri, kur bëhet një qarkullim, bëhet një qarkullim i topin nga të gjithë lojtarët. Edhe një tani hapin e lojtarëve. Ndërko pasin të këbremë në penë, që rullim shumë i mirë. Dersa Nikolić në fund pason, Djumic, Paul. Paul, Vila Tijevi që është ato. Këtë dy gjërë e lira, tani Djumic. Shohem gjërë e lira dhe Djumic. E
edhe dje pa në fakt në akademik. Patëm një ndeshje mesatare, nuk patëm ndoshta këtë shpërthim si sot. Shohën të rritë. Realizon ai 26-9 pra. Këndër ka Wilson. Shohën Hamati, edhe një Brown. Brown që pason dhe duke që duket ka një top prejru me këmë. Por është diçka që ne kemi do më duke nëzirë dhe lëtajnë më shtatë lartë. Milotijevic. Milotijevic, po e nxjerrim jashtë loje, pra në periferi, pavarësisht që ai mund të realizojë gjuajtje për 3 pikë, siç e realizoi në sekondat e fundit. Tonë ndërkohë Brown, devërtimi. Edhe Djumi shmerton në tabelë. Niset Vladevski më pas Nikolić. Edhe pasi aty poshtë Djumi. E ka marrë tani Milotijevic. Po shohim. Brown dhe Wilson, Wilson futet, devërton, ja dhe gjuajtë aty për 2. Realizon, ka Brown për ball. Kërkohet që futet pak a pak në zonë, pasi tek Brandon Payne u lën kërcisht bosh. Megjithatë, nuk ka shkuar, duke ka marrë Hamati. Edhe një Wilson. Wilson e tiri futet, ja dhe gjojnë e ti për dy. Nuk ka shkuar, mirë po lufton një në tabetë. A, topi jo, topi të orë. 16 sekonda. 16 sekonda kërëm pushim tani një ndryshim Bloko Tekna. Po, një ndryshim i lojë pa, pa ka kje që të afusi skuadrën në shinat që a i do të drejtoj. Shrojmë tani, Hamati. Një ndërko, Shestani. Hamati, që i futet. E bukur. Hamati. E bukur, pa ajo që në vetë një kartë Amerikanë, edhe Shestani të tukur. Ka një problem në mbrojtje skuadrën. Lojtarët, në gjithë se vinë para, për njërë në bas pushimit, ka një mos akordim që nuk merren vesh në mbrojtjen e zonës, sepse po shohim që ishte pak e çudit me Shestani, u dukoi të komunikonte, por komunikimi shumë i rëndësishëm në mbrojtje, gjithë ata duhet të dëgjojnë. Po nuk themi vetëm në sulm, por edhe në mbrojtje duhet të tepër komunikim. Shumë tani gjuhet e lira të Vladevskit, është kapiteni i skuadrës së Bloko Tekna. Pra shënon, shohen tani 27-13, dhe do të këtë akon njërë të utës. Ja, dhe njerë pasi edhe veprimi shpeti Grigoriev. Bravo! Amati! Anton Amati! 27-15, pop njerë, pen. Shumë brojtë se të Gjumic, Grigoriev dhe ka marrë tokën abel. Dhe Grigoriev është i rezikshëm dje, ka qënë shumë se mindit e Bloko Tekna me 23 pik. Shumë dhe ka një Wilson. Dhe një Shestani. Dhe ko Brown. Brown i qiri futet. Dhe gjithari ka dhe një faul. Shohen dhe ka një të shkirë të të gjithari bashkjak. Po, është e vërtet, sepse duhet që lojtarët vërtet të lëvizin dhe të kenë mundësi të të orientojnë mbrojtjen e skuadrës maqedonse. Edhe një Brown, to vetë Milotijevic. Pak të pak në deri në këtë moment të duke të pitë dhe kështë nërë 2-2 nga të përpi. Pojnë në shkëma. Pasë nuk e njëmë të të qëndër, të kohë qështë Grigoriev, gjuan për 2. E ka shkëma. Gjithësësi nuk është shumë një, pak në skuadra për përpikje të futë të qojnë. Pojnë në këtë Wilson, edhe një për 2. Stak! Stak e në të rëllohen në një të uta. 25.000. Në në pikës diferenca. Nga një diferencë pak fyshme në periudhën e parë, ja ku janë në lojë tani. Gjithë i duhet edhe pak Nikolić pasin. E ka vjetur. E ka vjetur Hamati Stani, Shestani. Ecë Shestani pasin tek Brown. Ndërkohë që Shestani ka mundësi për 3. Një po pason tek Hamati, cili merr. Bravo. Bravo. Fantastik Hamati. Nisë në mizë në 7 pikë diferenca. Panorama komplete e skuadrës me 2 pikë të shënuar në një luftë agresive. Vedëm duhet skuadra e Tautës duhet të përqendrohet më tepër, pra mos marri eufori për momentet të tila, sepse duhet shumë e gjatë, që
Ky rezultat pa nga 20 ca pik në shpesh herë kemi transmetuar. Ndërkohë që Hysena Golli bëhet gati për të rënë në lojë, kohën e ka dhënë njëherë Mladevski. Shikojmë tani. Do të luajë një më njëherë. Ndërkohë që ka pak hapësirë dhe ka 3 sekonda, duhet gjuajë. Dhe gjyqtari thotë që është poshtë, është faul. Jo, mund të ketë gati teknike. Faul. Shikojmë. Gjyqtari ka më shumë do ta parlamentojë Wilsonin për protestë. Ka një mbajtje thotë ai. Kishte vetëm 2 sekonda në kronometër. Është bërë një pasim. Shohim Wilson me këtë kamerë, nëse mund të shkoj atje. Gjyqtari bën një paralajmërim Wilsonit, ka më shumë të protesta. Do të ketë faul teknik. Ndërkohë që vazhdon proteston sepse u shkaktua një faul në vetëm 2 sekonda që kishin kronometra nga sulmi i Gjoko Tekla. Aty pati një tërheqje duash, që ishte nga të dyja krahët në fakt. Po kam vështirë gjyqtari e pa. Por gjithsesi jepet për parësi dhe prioriteti i lojtarit që ka topin, pra edhe skuadra që është në sulm. Por kjo nuk do të kthehet, nuk do të kthehet. Ndoshta pak e çuditshme, po për mendimin tim në fakt ndrimi dhe futja e Senagolli, sepse Milutijevic po luan të vërtet shumë mirë. Vladevski, oh jo, ka shnuar për 3. Ndërkohë me specita një Wilson, 32-22. Oh, ja dhe këtë top i dhuruar sërish. Përpiqet Wilson ta vjedh, një po të këtë jashtë. Janë këto pasat janë shumë të rezikshme, janë të papranushme, pra çdo trajner nuk mund të pranojë diçka të tillë. Ato pasat në mes të zonës, ato pasimet horizontale, pa shumë kujdes. Shohim tani ka 20 sekonda sulmi i Bloko Tekna dhe futo me lojë ka Nikolić. Ja depërtimi momentin në fundin e hapë tek Brenda Peli si gjuan 3 nuk ka shnuar. Por na vjen ka marr Georgiev aty poshtë, nxjerr tek Vladevski, Nikolić, Brandon Penn. Edhe një herë Nikolić. Me 7 sekonda janë në fund. Oh, e ka kërkuar shutin dy pas do të ketë të përshtet. Pasimi tek Brown. Ai shon. Një sulm i shpejt i mrekullueshëm që Georgiev. Sërish tani Brandon Penn. Ka gjithmonë një hap larg nga ai, gjithmonë një kohë me vonesë. Që ai është lojtar, kënaqen me një kohë shënuar dhe të harrojnë totalisht mbrojtjen. Eni është diçka sepse nga tre, sepse në fakt zona e tyre bëhet një zonë pres, po themi në gjysmë fushë, e mbrojtë e hapur mirë, por në fakt ajo mund të kalojë më mirë me triblim, një triblim të shkurtër. Ja dhe pasi tek Wilson, i ka kërkuar Wilsonit të depërtojë dhe të shmangë ato pasime siç bëri deri tani. Dhe ka Brown. Brown që merr pa krahun, shkon drejt fundit, pasin ka një devim me këmbë. Dhe kronometri shkon në 14 sekonda. Ne shoh që Hysena Golli nuk kërkon topin si lojtar qendër. Po po ta shohësh, nuk kryet asnjë veprim ndaj tij. Të paktën duhet të fillojmë të rrezikojmë, jo të varemi vetëm nga lojtarët e jashtëm. Pavarësisht që Milutijevic e bëri diçka ditët e jashtë, por ai ka një gjë pozitive të madhe. Është 2-3 pikë. Që jo vetëm që shënoi, por gjuan nga lart, kështu që Hysena Golli nuk e ka diçka të tillë dhe Bokutena e ka më të lehtë. Oh, Festani nuk ka shënuar. Dhe ka marrë dhe një Djumic. Plus 11 mbetët Bloko Tekna. Vladevski. Ndërkohë që ndalon aty. E shkurtër, e lehtë. Shohim një fund të shpejtë. Faul. Ndërkohë që do të nisë një nga vija anësore. Ilari kërkon faulin antisportiv. Por në fakt ishte një ndërhyrje normale tek topi, ja ta shohim në momentin. Pra jo një pengim i qëllimshëm mesin e fundit. Edhe një herë, shohim Brown, shpejt tek Wilson. E ka dy veta. Amati në fund depërton. Po faul, shkoni gjyti, shkoni gjyti. Ja, mirë Amati po depërton, po e personon poshtë. Ja, dhe një rasti, edhe tani do të ketë dy gjyte tjera. Shohim është e rëndësishme për të hutën ta uli të diferent. Sado një 7 6 ta mbaj këtu në periudhën e tretë, synoi pastaj barazimin. Padyshim. Pra nuk mbaron e gjitha tani. Ka edhe një pjesë dytë të gjatë. Nuk ka shkuar të parë në Amati. Të gjithën po, e u diferencë tani me 10 pikë.
pak se 4 minuta nga kjo periudhë e dytë. Bllokun e bën Djumic, dhe kjo ai zgjedh kraun tjetër. Duan një me një tani me Shestanin, ndërkohë Klesa dhe gjuajtja nuk ka shkuar. Po vend apel, prek e fundit. Jan dy lojtarë tan po. 2 sekonda, unë nuk e kuptoj pse ndroi kronometri, duhet të ishte 2 sekonda sepse topi doli jashtë. Ka 4 minuta, ja dhe gjyqtari që drejtohet e këta vërinë gjyqtarisë. Okej, okay, jep gjyqtari për kohën. Pra 14 sekonda është nga sulmi. Kohën në kohë, Nikolic. Edhe të vetë e këmë Ladevski. Nërkohë që mbron mirë se në goli Djumic. Ladevski, aty në vijën fundore, hap tek Grigor jep gjuajtja për 3. Dhe nuk ka shnuar ose në gollin e Kondabej, mbrojtje e mire të Udës. Nisë tani Wilson. Shohem gjuajtja. Nuk arrin shënoi. E ka marr Gregoriev. Shpejt Penë mbrojtje. Mirë pa ka marr tani Brandon Penë, i cili shkon drejt koshit, gjuajtja e sakt realizon plus 12. Plus 12. Shohem dubim. O, i takon Gjoko Stek, nëse që bishme. E, nga bloku pra nga ndihma nga e dy lojtarëve bllokuan mirë në si në çark po themi dhe në një vend të që të mos ketë pra aty ku zakonisht trajnerët gjatë një pressingu kërkojnë që ta çojnë ta detyrojnë për lojtarin kundërshtar. Dhe ata funksionoi shumë mirë sepse çuan mund të cepi që mund mos futet prapë në fushën tonë sepse ka është gol zonë. Edhe një Gregoriev, topi tek Djumic. Përballë me Sena Gollin. Ai me të majtë gjuan sakt. Në fakt, se nga gollë duhet përpikjet një qikë më shumë, duke parë që a i gjuan vetëm në kraun e maj, pra me atë harku në ti gjysë harku, që që ndoshta të përpikjet që të tizër kraun e bjatë. Shëndë e rrështë stani, edhe topit e ke Hamati për 2, sak. Realizon Hamati, me ndërko Djumic, apë në cep, gjuajt e Nikolit. Të marri një top në tabel, kjo është e pa pashme, sepse janë të një pasishme gabimet. Ndërkohë ja dhe gjuajtja. Problem shumë tabela, problem shumë. Shumë tani, Mladevski. Gjuajtja një me një. Në fund dhe hap jashtë, Brandon Penn. Gjuajtja për balë Hamatit. E shkurtër, e ka marrë Brown. Të shojmë, 3 me 2, ka një pas. Bukur, pas, i tek Wilson. E pa nevojshme, e pa nevojshme, e pa nevojshme. Shkojnë dhe tifozët që e vërshëllenë, sepse kishe mundësi ta gjuan dhe thjesht. Brandon Penn për 3 nuk ka shnuar, ndërkohë faul nga Mati. Shkojnë dhe të kemi ndrim tani. Do të kemi ndrim, Gorea dhe Lasku bëjnë gati, Wilson i drejtojt vetë stolit. Për të ndruar. Ndërkohë që ka marrë pushime sa duket Ilievski dhe skuadra Blokotek në 1 minutë 21 sekonda mbetën nga si që të hapim më tepër dorën në pasa në pasë gjatë. Realizon të parë. Stevan Grigoriev. Ndërkohë vetë dytën. Dhe nuk e shënon, pa mbetit 20-27, një minut nga përfundimi i kësaj periode. Ka pak Shestani. Të Uta ka 2-3 sume, do të ketë edhe Shestani të të kjubi, sepse Penë është lojtarë i gjatë. Ja, shku pasën të kësera gol, kjo e lë për Shestani. Shestani... Pasa shumë, të të me... Brown! Nuk ka mundësi ato pasa, por ndikon edhe loja e shokëve, sepse shofim një Lasku që di statik, që nuk duhet të qëndroj statik. Brandon Penn për 3, nuk ka shkuar. Po dhe ka dalë jashtë, i takon dhe njërë të utës. Ka probleme, pra edhe lojtarët ku e shikojnë shokët e skuadrës, duhet të dalin në pozicione pa të ndimojnë njëri tjetrin. Gjë që Lasku për mendim tim ja qëndroj një të pozicion që është në mes të fushës dhe nuk e ndimojnë. Shkojmë darin Brown, e hapë të Lasku, që gjuhen për 3, Nuk ka shkua, tolë madhe ka dalë jashtë. Takon dhe njerë bloko teknës. 36 sekonda, duhet shma një koshën partën të mbyllën këtë pjesë të parë kështu me këtë diferencë. Do ishte e mira që të kishin shënuar faktën. Gjithë si kanë përsëri një mundësi, sepse atë që mund të mos të bësh për 24 sekonda, mund të bësh për 3-4 sekonda. Një që shpesheri kemi parë në të gjitha ndeshje.
por të shënojnë çik të kalojnë atë kuotën e 23-28 pikë. Shohim ndërkohë. La Deshme. Edhe një dërdimi Nikolic. Oh, është personal. Plus 15, tani bloka tek nga pak parë, po fisim për një diferencë që duhet ulej ke 6 pikët, ke 7 pikët, po ka shkuar tani 15, pra, diferenca 42-27. Në to që do të kemi një dhe gjuhet e lirë 22-27. Pra Nikolic nuk arrin ta shënoj. Tani sekondet e fundit të periudhës së dytë. E ka Wilson. Kjo është rikutur në lojë. Gorea. E çon aty West Brown. Dhe gjuhet e Brown për 3. Sakt. Dhe ja të pakën me 12. Është mirë. Është mirë nga ajo lojë e periudhës së parë. Kemi miq pjesa e dytë tashmë. Ja më një ka nisur me kosh dhe pik nga ana e bloko tekna. Shkon tani në 44-30. Të shohim përsëri zonë, e shohim vazhdon në zonë sepse ka patur sukses, po themi, kështu që pse jo. Ajo që ne po shihim në pushim është pikërisht numri i madh i gabimeve të Teutës. Humbje shumë të topit që janë 14. 14 humbje topi vetëm pjesën e parë. Janë shumë shumë gabime. Po në fakt un fash 10, por janë ishin 14, kështu që shtohet edhe më shumë diferencë. Oh, ja dhe Djumic, oh, rotacion i saj. Dhe shkon në plus 16 tani Bloko Tekna. Në fakt duket Bilali sigur do të bëjë një ndryshim me dy lojtarë sot lart edhe me Isra Golin. Ndërkohë ja më në fund një 3 pikë. Pavarësisht që do futej në 3 pikë, por në fakt nuk është zgjidhja më e mirë, ëh, sepse nëse nuk realizoje pa 5-6 sekonda shkosh çdo gjë ndryshon. Shohim në 3 minuta në zgjerin të Nisit Wilson. Në të përdimin Shestani. Në të pira Kivic, është Bosh dhe gjuan për 3 nuk që në më sora. Po është Nisit Vladevski. Që vishën vetë njëtë energji, duaj dhe bje, edhe sot kështu, dje ka lojtur 20 minuta dhe ja 3 pikësi i Nikolic. Shohim Amerikanë Brown asnjë tentativë për ta mbrojtur, duan që të merren vetëm me topin, por në fakt në mbrojtje janë out, janë jashtë. Nuk as ndihmë, as i bërgjë, në fakt është për të ardhur keq, po është për të ardhur keq, kështu që është vështirë me mentalitetin e tyre ti këtë. Ja pra tani topin e ka Brown, Wilson, edhe një Shestani. Shohim ndërko. Gabimi 6, nuk ka bëjë Shestani. 6, humbje topi 6. Edhe një Brandon Penn. Dhe sakt, sakt. Është ajo që ti e the, të dy Amerikanët. Asnjë tentativë. Sepse Brandon Penn përmbrohet nga Brown. 52-33. Shohim tani Wilson. Edhe një Shestani. Shumë ja dhe vjen vetë. Dorto shkon vet Nikolić ali se do mund të luhet, nuk mund të luhet në këtë fund, sepse të paktën zona do qarkullim topi ose të futet. Pra ne të tjerë po të paktën pasa me kërcim kur nuk kanë ku ta çojnë dhe e çojnë janë tre lojtarë tani është i futur dhe Lasku, e tre lojtarë të jashtëm që në zonë të paktën mund të qarkullojnë topin më mirë. Shohim ndërko. Vidotijevic, Brown. Mendoj që zona nuk mundet kështu. Duhet një lojtar katërt të jetë via gjyqeve të tjera që të shkojë një pas atje dhe të mbijnë gjithë lojtarët. Po Lasku po veprojnë shumë gabim. Ja dhe falli tani. Është për Teutën. Ja dhe një moment ndaj Laskut. Falli për Ishti Brandon Penn. Ndërkohë që do të nisë nga via ansore me 14 sekonda është ky sulm.
Shohim tani Lasku. E marrë topin nga Vian Sore dhe njerë Vilotijevic. Lasku, duhet një më një. Ndërkohë që ka ndaluar Lora ka... Shtohen nga bime, shtohen nga bime dhe Teutës. Edhe një Nikolic, gjatë një shkënë në momentin. Gjatë në hapat. Për sëridura, edhe një. Edhe Teutës të jetë në zonë, ta një të shojnë në... 2-3 ka kërkuar Bilalit në pushim. Gjatë në gjuajte për 3, ndërkohë që ka marrë Brown. Nisë Lasku. Lasku dubluar nga 2 vetë. Pasi tek Brown. Edhe njërë Vilotijevic. Aty poshtë gjuan për... Poshtë të qenet. Da jemi në 54-35 tani. Êshtë për ta vënë keq sepse bërë një periodë të dytë vërtet shumë të mirë Teuta. Pavarësisht që ishte diferenca. Kjo nuk do të thotë gjë, por bërë një lojë që mendova që u fut në lojë. Gjithsesi përsëri ka shumë kohë, nuk mendoj se nuk ka dhe po problemi, është duhet të ndryshojë mendimin dhe të shihim për lojë. Duhet topi të qarkullojë, sidomos në gjatë zonës. Edhe Bilal në fakt në pushimi ka dhënë një të thonë 1 milion gjëra, po ju nuk ka shikoni asë gjë. Ero, ja Brandon Penn, oj, sakë shumë Brandon Penn. Një papër mbajqëm sot. Një papër mbajqëm dhe të bëj gjatë një zonë, një gjuhje në mes të dy lojtarëve. Ndërkohë Vilotijevic. Devi me këmbë. Është problem i madh sepse Teuta nuk po funksionon edhe në sulm edhe në mbrojtje. Është një sinagogë që është në hije. Por është në thënë që edhe sinagogë është në një, por është nga shokët e vetë, që nuk po shkanë topë. Ose edhe aji nuk po e shkanë topë. Kërmeri, Brown, edhe një Wilson, edhe një për tre. Nuk ka shmiruar, e kamar Georgiev, të një Mladevski. O, është pa shmangje. Edhe pasin full pal. Laskut. Pal Laskut. Nisi një asë shumë për një Mladevski dhe edhe po nisi për zhyllën të pak Djumic. Një për tura ka pënguar dhe do të ketë dy gjuhet e tjera. Shumër të parën. Nesë në shumër të parën. Nesë në shumër të parën. Nga rinë pasin hoë. Shumë në shumër gollë me Pogën Dabet. Nisët, Lasku. Në edhe një Wilson. Vlogë të një, shumër gollë. Ndërkoj që Lasku furët. Nga dhe në punë, Brown. Nikolic, Masin, Penn, dhe të shkonë, dhe që ka, ka falë që ishë, 5 minuta këto. Që nga kujtojnë në periodën e parë, në periodën e tretë, këtë gëtë pojë njësoj e njësën. Zonë Brandon Penn. Ka shënuar 21 pikë. 21 ku ka dhe 15 minuta. Kjo që duhet të shkoj këtë 30 tot. Ja dhe Gjuda e sa. Ndërkoj që ka marrë Tobin Wilson. Poj. Wilson pasin. Tek Vilotijevic. Ndërkoj që ka një falë. Dëndër Malazezit. Të kemi ndrim tani, duke të tullet Gjumish dhe në loj është Kolev. Ilija Kolev tani në loj. Këtë një loj të ashtë atë shkurëtër? Pak ndrime ka bërë sot në fakt Gjoko Tekne, shumë pak ndrime. Ndoshtë edhe duhet të shpizonit e uta që me këtë peshen e parë Gjoko Tekne ka luajtur 20 minuta dje. Pa ndrime. Në Lasku. Ja dhe këtë gjuajtje Brown.
Nuk e di çu noi, ka marr Vilotiev isha aty poshtë. As ai nuk çunon. Nuk çun. Ole, ka marr kontrarel. Me këmë, me këmë. Po, pasi një dërgjë me këmë, pasi në fakt e njëzi mirë, se të njëzi për Kolev që ishte krejtësisht bosh, atë në cilin e këmë. Patë dëpërtimet, sidomos në vijin fundore, pa top, janë shumë të mira për të gjitha, për gjithë dojtarët. I ka rëshvillu këmë nga duar dhe një Vladevski, e dhe thalë nga Kolev. Këtë atëm pra të utës, Bjoko Tekna e ka plëcur numërën personaleve ka 5, që që është në bonus tani Teuta dhe dhe të këtë gjuhet e të njëra Wilson edhe gjuhet e parë Wilson e sak Fakte një është një nga ditët më të veçanta, po themi për basketbolin, për në basë shumë kohës, këtë kaq shumë njërës, kaq shumë njërës në basketbol, pra kaq duan njërzit, sëpse basketbol në vërtet e duan, duan një shkëndi, gjithë të uta ditën e djeshme e dha, pavarësisht që është akoma në lojë, nuk është të vonë kur, por sidoj që tjetë, njërzit duan që të ketë diçka, dhe në të shohë një tjesë presë. Brown, po këmë nëpër, gjithon pak, gati e ka hundur, në të gjithë vështirë të pasoj, e jetë të rukë, ka vjerën, nga vjerën, duke cikur Wilson ishte shumë i lodhur, sepse e lanë, kër hundi të rritbimin, lojtarë nuk të ndimojnë parë, Wilson që ndrojë këmë në stafushës, janë gjithë papranushme për ta lojtarë. Wilson, gjuan vetë për tre, nuk ashtuar, në sulë në tabelë, Në kemi ndrim. Tjetër ndrim, betë pak në të ndryshoj pak mënyrën e lojës. Në rolin e 4-ës që nuk duan atë të sotit e smitë. Pojmë, topet e Kumadeski. Ka sërish në mëjtë zonë të utës. Dhe ko që vjen lakë për bërë gjerë. Topet e Kumadeski, gjuhetja. Në gari në shumë, e ka marë videotivis, po këmë nëpër. Katash me Wilson. Logu lakë. Wilson pasin të Gjilotievic dhe arrin pasoj mirë kraun tjetër, kusht Jasku Jasku i cili nuk arrin dhe gjuhet e Mikolic arrin që nëjë shumë letë të duhet arrin edhe gjokët e këta dhe lejon vetës që të mbasi sullë në tolë por edhe diferenca për iste 3 pikës nuk është e pakët kështu që i jep komoditet edhe mund të gjuajnë Por gjithësi në ati moment, ka vërtet shumë po e nëjtë, është 3 minuta në këtë periode, është edhe pjesa e periode 4. Por, përmendimin tim të uta është e lodhu, nga ndeshja e djeshme, pra dha maksimumin dje. Skuadrat tona besoj që aq që kanë kapacitet, nuk jam mësuar në aktivitet e kaq të mësishme, që të përballojnë disa ndeshje në ditë. Shëmë tani në vjene gjurë tjera Wilson, CJ Wilson Arin Shinoj të parën është ka vjetët një aptyqat më të forta të skuadrës të utës gjatë këti sezoni ndeshet, sidomos ndeshet të Balkan Ligës që ka mesurare të ljarta, pizze, asist dhe u zhjodh një 5 më të një të një dhe Balkan Ligës Gore e falë. Një falë në tabel. Një ka poshtë të gjithari, vetëm falë. Gjajshet një me 20 për shumë. Êshtë më për para, sepse Gore e ishte i pavëmënd që në bazë gjyëtjes edhe lejoj kundushtarin e vetë, duke qenë që është në kraun e kundur, pa në kraun e dobët, dhe i dha mundësin që të kapi topin para ti topin tabel. Gjajshet edhe ishte jashtë në defës në kërbojnë topë, si të qofë. Gjohet e pen
E ka marrë Kolev, arin da pasojnë në farë mërët e këmë adeshti. Që trajneri Gjoko Teknës të rëpjet dhe pas ndeshës të do dojë në finale e tha të utën sepse është një skuadër pa eksperiencë në krahasim me Veroën. Veroë është një skuadër që dhe ka fituar Balkan Ligën më parë, ka qenë disa herë Final Four edhe në finale. Gjoko është që dhe bërë një parashikim të mirë. Gjoko të rëpjet. Gjeri ka diçka tani edhe me gjyqtarin. Edhe Wilson afrohet aty. Ja të shohim një rastin. Ndoshta nuk e ka për këtë moment, ndonjë tim do ta ketë për momentin kur ishin dy lojtarë dhe do të thënë se ka për topin dhe topi doli jashtë. Tani dhe gjyqtarin e dytë. Kërë është Biljani profeson tani në vete, kështë ta vëdhjë gjyqtarisë. Protest dhe shtek komisionerin ndeshes. Si dhe qofë? Gratë për tini, nuk mendoj se që fajna vjen nga këto, se të ne shumë pak do të thejmë vetëm statistika të shohim, janë mërësish shumë gabime, janë të pafartë me qita to gabime, dhe përndaj që dhe kjo rezultat. Dhe për mendimin tim, po të shtetutur edhe më mirë për Lokotena, dhe të ishte rezultati shumë merë me një teo. Ja dhe një tjetër pasi, dhe mund këtë hapa. E, pa të shumë ishte dhe hapa, po të Sando është dhirin se hapa kërë Nikolic. Ja dhe një shkoni momentin. Po, është hapa. është hapa. Hapën e ka dhe një Wilson. Ja ndërko pas i lasës. E, më në fundi se në gollë së në. Kosh i dytë i së në gollë. Dhe është... 4 pikso. Pa dyshim, pa dyshim. Të gjitha gjerë ndikojnë. I një së në gollë që është komplet jashtë lojë. E, një të të këmë adeshti. Dhe janë këndër Olev është ishte e zbukër uofta. Në vëzhë do të kemi ndrim, që stani do të kurët, jasku do të ullet. E dhe një jarë rastit pak në parë. Kovë ishte i të udës edhe njërë edhe ka shestani organizimin. Në do t'jevi që bënd blok. Dhe amatit. Shestani. Ja dhe gjojt e di. Nuk e shkura. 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 Shohem tani. Është vetëm Wilson pra nga Amerikanët. Vidotjevic. Vete për timi. Pasi në fundi. Gjuajtja e Hamadit nuk e shkura. Hamadit bosh. Kolev. Se në kohë ishim aktive, asë një veprim, pak një topa në tabel, atë që ka pozitive për shumë të kapje dhe topa në tabel. Mendoj që shumë lodhë, mendoj që shumë edhe skuadrat të odhës është shumë lodhë në ndeshja ditë. Dhe ke gjojtja Mladeckit. Në gjithë, ati që dhe pofërët të nëpa edhe Bjoko Tekna, ka luajtur dje dhe ka luajtur po kështu, 20 minuta me 5-ën e parë, si që luajti sot? Se dhe sot nuk ka bërë ndrime, vetëm Kolev është kudur dhe një periode të tretë. Ja dhe tre pici, një Mladeckit. 68-22, 22. 30 sekundë tani. Vidotjevic. Pasin dhe Krysena Gold, isha dy poshtë, me dhe djatë sa realizon. Dhe dhe të ketë. Edhe një gjojë dhe dhjën dërgohë Mladeckit që jeshtë kërajo. Dojtarëve të tini, se të njësën debatonin pak pen me Grigorjev. Nërkoj që Mladeckit jep kurajo. Ndrojë tani Vidotjevic, në gjojës Brown. Shënë gjuajt e në lirë pra të Usena Gollit. Vetëm një ka, të qirin e sënon. Nërkoj edhe Djumic në lojë. Do t'ullet Kolev. Mladeckit.
që i drejton të tij edhe mbrojnë kart. Vendon pen. Ja dhe gjojnë ati, e i sak në fund. Kërkon dhe falë të kënjistari, ja dhe gjojnë nga mesin fushës. Se të fundet 5. Për të pritur tani një periudhë 4. Pra që të luaj me synagogën atje poshtë, pavarësisht që lojtari 17 ka 4 faull. Kjo nuk do ta ngaj. Shkojmë në zonën, sepse tani komunikojmë me njëri tjetrin. Shkojmë Wilson. Vetëm që gjithashtu Blokotekna ka 12 interceptime, ka 15 asiste. Pra, ja se mund të kryet zona. Ja dhe Hamadi që depërton sakë, shënon, 40-27. Shumë leqëm dhe Sestani t'i kalon dhe Sestani Gjumit dhe gjitharët e pion, koha kam barua i gjithëdhon topit të Udës. Pra vitëm që njësit më njërë të dhe teqna është vendën të më njësit dhe gjashti 15 njëtëri, 15 njëtëri, 15 njëtëri, 15 njëtëri. Pra ka një fundarje më të mirë. Në rrë gjojtëm, në rrë gjithëtari vërshëllen. Në sulmë, në rrë që në gollë. Ka një qëtyrë, thotë në rrë që në gollë, është faullë. Edhe faullë i 4 që në gollë. Ka edhe Lasku me 4, edhe rrë që në gollë me 4. Goreja ka 3, këto janë cilë të rrezikojnë me faullë, në një periode 4. Ka një periode. Ja të shumë përshë këtë një falë. Falë edhe Brown edhe Shestani të dy. Interesantë në sëmë në aksion Gjumit që shënë gjuaj vetëm e të majtën, ta një gjuaj në gjuaj e këzëmëton me të djatë. Ja të gjuaj dhe të dytë. Dhe nga 2, 2-27 shkone 4 në rikut Gjumic. Edhe Brown. Shkansi me Wilson. Edhe njerë dhe Kamati. Edhe në Wilson është me 11-pi. Kamati me 13. Që janë 2 detarë dhe vetëm, cilët janë me 2 shifra. Shënim. Dhe Kamati nuk ka edhe ka minutajë, ka minutajë të pakët. Sepse ka qëndrojë shumë jashtë. Që vetë një lojtarë që mund të të përtoj e forë për shtatë aksinë. Ja në gjithë për rrejmë latë tonë, që gjitha e në shumoj. Ishtë sumi për tamë që të në ngurën njërë dhe të vehe. Kada një Gjumic. Gjerë pas një asë, vendën penë. Gjuan për dy, nuk e shkuhoj. E ka marrë të një Wilson. Kada një Wilson. Tomi dhe Gjilotjevic. Dhe për tonë, marrën e fundë, gjuan për dy. Absolutisht nuk është shtapa. Nuk është shtapa duhet poshtë. Gjithsesi... Ka rëmë, ka rëmë. Kam përshetër këmë në momentin e fundë. Përshetër këmë në djarë në fundë. Por mund t'je pej faullë më përpara. Do shtë nga kontakti dhe i... Edhe njerë, ma deski. Vendëm për. E, do të gjetë letë, të mbrojët. Ja dhe Brown. Ja qysë momenti. Edhe kjo dorë pra e putur kështu. Ja dhe reagimin pasi Brown. Ka dhe më 10 sekunda. Ja dhe një penë. Ja kërion njërë aksion vete shkon, 28 pi, Brandon 10. Në në Wilson, Gjiro Tjevic. Merë vetë për sigur. Ja dhe Sestani, gjuon për 3. Nuk e shkuar. Në në gjuon dhe në fund, as Gjiro Tjevic, Brown.
Arë muje. E kanë humbur topin. Pasi ka bërë Brown. Nikolić. Dhe pasit e Gjumic. Oh. Gregor Jev. Po Gjumic e të poshtë. E ka tjetër bravo. 3-2. Po dhe Wilson. Oh, e pa falë që 3-2. Ja, depërtimi. E, ka falë. 3-2, në të këmë të pasojnë, nuk arim të apërfundojnë një leata me një depërtim të në letë. Dhe pa që Gorea do të futu tani në loj. Do të ullet Brown. Një brand e këto 6 minutët punit të ndeshjes dhe ndërkohë është marrë dhe pushim. Kamera jonë tash përshkohën në skori me bjohë. Dojtari një gjatë që është Dimic të shkoj një derke gjujtje e trepikshet dhe të këtë përsërit në mes të zonës. Por, edhe një nga të pushitarë dhe nga pranjiri dhe pasë bashkën të kanë galuar gati 4 minuta, nga ta të duka ka përcuar 3 këtë në falë ka bërë, ku që këntoni për falëla dhe këntoni dhe këntoni. Shkojmë dash për 6 minuta në bedhe. Nga të deshë. Gjitë i jetë. Gjitë i gjumit. Gjitë i gjumit. Gjitë i gjumit. Ka rinë dhuruar sërinë dhuruar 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 shkëllqyër sot të Brennan Kent. Ame dhe një jashtë. Shkëllësit Wilson. Stani. Dërdoj që ka faul. Stani është në 54. Stani një rastin, Vladeci që e kam ndëruar me njerë në tërpime Sibër. Atëm zhjënë nga Vianson, ka në një sekonda. Mati, në fund pasi, Vido Tijevic. Jo vetëm pasi, gjithë atë një, po edhe së postoj dhe komplet kundështarin e ti, gjithë atë komplet rrugën, një para bërit një shkatë të tjetë. Kënda e njështë. Gjithë kjarë nga Gjumit. Gjithë në banë tovin, një janë gjithë dhe të kërën kërën e djavë. Dhe falë. Dhe falë, falë një shëstane. Sekonda pa kisë, po tani këtë në 14. Në kërë që të uta e ka fallë në 4 si skuadër. Një zinjër nga Vian Sore. Brendon Penn që e njës nga Vian Sore. Një e Gjumic. Mladenovic. Këtë dhe përgjimi Brendon Penn. Këtë vetë pigët. Këtë në shpecimi, Brapon Wilson. Dhe ja përgjimë, rinë të rani bërë. Rinë të realizojtë, ndryshonë në si situatë në gjërë të rëtë. Patushim është në 11 pikë, 2 surme kanë bërë në kundërshun të për njerë, pra një në periodën e dytë edhe një edhe ku, pra Teuta ka shumë probleme. Ka të gjërë edhime të majtët dhe ka koshë. Një e shtyre kontakti dhe vetëm të kontrolë, po të alishosh në qipë të duhet. Kraun dhe Mike Pontete ka e ka shtyrë. 7-58, nërku Vido Tijevic e ka faldin e 3. Realizon, ka veç gjurë e një. Nga i ndeshje tje varfër për Gjumic, sot ka shumë e shumë. Shohen të njëja të vërtim, Gorea pasin. Nërku që e ka dhjë të tëzim. Më pasë Stani. Ndjerë jashtë që ta gjuhe për tre Vido Tijevic, një të nërë, atë poshë Gorea, për gjuhe, realizo. Dhe jenë të njështë në 50 e 60. Sa shumë rezistonë, në Brennan
pen për dy gjuan, nuk ka shkuar, a ka marrë dy rëtiri në shkurin të vetë, nuk ka Wilson. Ardhë ratë, Wilson. Ardhë ratë, ndërko që Bilali e ka mbruar i sena gollën, edhe kam përshëtë në ndoshën nuk e këthen më ndërë, dhe 3 minuta që mbetën. Gjithë periode 4 për e kalim të fyshoj, ku në nduar tani për para për kampionatin, Super Cupën. Lemon Ten, në të nabel. 3 minuta, ka fund në ndeshës. Nukëli. Brandon Penn, 8 sekunde dhe gjithë. Ndërkohë që ka pushim. Më të qarta me pik dhe pasime, kryesisht me pasime. Gjithsesi jeni në përgjithësi, për të thënë pavarësisht të rezultatit, për mendimin tim është një sukses për basketbolin shqiptar, sepse duke filluar nga Vllaznia, që filloi jo shumë mirë, padyshim se ne duam shumë mirë, por e mira nuk bëhet për me pak investime edhe për një herë, do kohën e vetë, çdo gjë. Mëtej vjoj Tirana. Mëtej vjoj Tirana që arriti të bëj disa fitore dhe të uta që shkonë dhe në finale. Pra edhe njerëzit, edhe vetë me specialistat në përgjithsi, mos zhgënje, sepse erdi një mundësi. Kjo është një mundësi që e arriti të uta. Pse jo tani këtë të shtohet e dëshira për spotrat e tira, për të marrë pjesë, për të marrë pjesë, për të investuar më tepër. Dhe dhe shkutur edhe Hoxha, me ndoj. Veni në këto 2 minutat të fundit. Gjatë Hamati tjetër dhe për tim, nuk arriti të shënoj. Sa lufton. Lufton, në ka tonë të. Shënon. Shënon, në këto, shënë dhe të gjokë të tekne. Tjetër, arriti në finali ishte një sukses ma për të uvën, por edhe organizimin e Tiranë. Ti Final Four, ashtu si që ti edhe U16-a, Kampionati Europian U16-a, në Kosovë, është një sukses, një insistimi i Federatës Shqiptare të Basketbollit, pra për të zhvilluar ti Final Four në Tiranë, dhe presidenti pra Gjimbo Lari, që ka arritur të ishtër të skuadra, që ka organizuar Final Four në të vit në Tiranë për herë të parë në Shqipëri, në një ndër vit e eksistencë të kësaj lige. Gata është në Durea, dhe është në Shpeci, Kratevski, dhe Halibor. 8-2, 6-3. Kojnë, se stani. Dhe pasit e Kvijatijevic. Dhe gjithari të të kapal. Në fal nga Mladevski, e në mbajtje. Dhe Mladevski e shkaktoj vetë të fal për Dajtani. Dhe ka të drejt, ajtë shumë sa ka luaj tërsa ka vrapuar, ndrohet dhe gjithë të takojnë sepse pak mundësi ka prej që të futët prapë për këtë minutë fundit. Ndrohet gjithë peshja parë, gati-gati, ja dhe Grigoriev. Ndrohet që parë, në futët pra letarë tjerë të një cilë. Ja pasi, dhe do Hamati për dy gjuën. Dhe në fund këtë top që nuk vendosë futët në koshë. Edhe në Hoxha. Topit e Hamati, Goreja për 3, Gjuhën, Shatë, Realizon, 8-2-6-5. Për ekipin e Biotekna, Gjuhështu... Dhe Kolev. Dhe ty Kolev, pra janë shumë në loj. Në dhe Virotijevic. Hoxha, pasin tek Virotijevic, 5-1-1. E shnonë të tiksin dhe katë një gjurët gjithë. 82-68 Të korrigjoj, 82-68 është në tabelin elektronike, do të ketë dhe një gjuhet e pjetë. Në to që Deli Petrov kërët me loj, ullet edhe Brandon Penn, që pa të jetër sot është MVP. Në kësaj finale me 31 pik, ja dhe gjuhet e Vilotijevic. Nuk e shnon. Nisbeni, Lazarevski. Lazarevski. E ka umbu, Vilotijevic e ka marrë.
shumë shpejt rrugën 1 vetë shkon në Vidotijevic. Ja, umbo është vetë atë. 7 sekonda nga fundi. Dhe këtu mbyllet kampionati deri Petrov ta mban topin. Single final for 2023.